Përshëndetje. Zemërimi është shprehja më e madhe dhe më e fuqishme e largësisë njerëzore. Përbëhet edhe nga një mekanizëm mbrojtës, por që shpesh është i tejmbushur nga vlera e tij dhe fillon të shkatërrojë jetën, martesën, një lidhje, karrierën e shumë të tjera. Si fillim, do të bëjmë një test të vogël dhe keni mundësi të zgjidhni një nga këto tre grupet. Në grupin e parë, ju hyni në atë grup njerëzish kur zemërohen, e kthejnë gjithçka përmbys dhe nuk durojnë dhe shprehin zemërimin e tyre me çdo lloj mënyre dhe reagimi. Zgjedhja e dytë, mos vallë ju hyni te ata njerëz të cilët e ndrydhin zemërimin e tyre dhe kanë frikë ta shprehin. Nguroni që të pretendoni dhe të përballeni, përfundoni të jeni nën presion, duke e shurdhuar trysnin e zemërimit në depresion apo keni shenja psikosomatike, si që janë dhimbje koke, dhimbje stomaku, apo edhe dhimbje zorrësh. Zgjidhja e tretë, mos vallë hyni te ata njerëz të cilët e festojnë me gëzim zemërimin e tyre, duke e bërë atë edhe më të bukur. Në këtë pikë, dua të them se nëse hyni në grupin e tretë, jeni nga njerëzit më të lumtur. Unë për vete hynë te grupi i dytë, te ata që mbaj zemërimin brenda vetes. Por si e shfrytëzoni këtë zemërim, këtë fuqi madhore tuajin? Hapi parë është të jeni egoist me zemërimin tuaj. Ta ktheni zemërimin në favorin tuaj, të jeni të vendosur që të mos ju bëj mbartëse të situatave njerëzore, të mos shkatëroni jetën tuaj. Si ta bëni këtë? Në qasë që ai ju vjen, duhet të përfytyroni se ai është njësoj si ata postierët që na vinin dhe na sillin atë telegram, apo atë kartolin, apo atë letër pran familjeve tona, për të na dhënë një mesazh të mirë për ne. Merrni mesazhin dhe qëndroni aty pa u marrë me pjesën tjetër e cila është më shkatërruesja. Mesazhet dhe informacionet ekzistojnë, por natyrisht janë dhe tri arsye ajo që na bën të zemërohemi. E para, diçka që ju plagosi, dikush që ju plagosi, ose diçka që ju kërcënon. E dyta, kur dikush ju shkel caqet, pritshmërit, ose marrveshjet tuaja. E treta, kur dikush shkel ato që ju i keni të nevojshme që të ndiheni mirë. Atëherë, zemërimi është i jashtëzakonshëm i domosdoshëm, ashtu si një mesazh ndjesor që ju ndihmon të kuptoni cila nga të trija po ndodh dhe përse. Si ti ke lejuar që tjetri të të cënoj kufit tuaj dhe të pritshmërive tuaja? Po përsëri, do të jetë zemërimi ai që do të jap energji jetësore që të bëni ato ndryshime në jetën tuaj që në thelb ju ndihmojnë që të shkoni më përpara. Hapi i dytë, shprehni zemërimin tuaj që ai të mos bëhet i rrezikshëm, që do të thotë që të mos ju bëj të shpërtheni dhe të ndiheni keq. Shumë fishimi është kur themi përse? Pse të më ndodh kjo? Po pse të më ndodh mua? Po pse të ma bëj ai kështu apo ajo, se unë i qëndroj me një këmbë për ato që ai do apo ajo? Vendosni stop. Deri këtu ishte. Sepse nuk i kundërvjemi asnjëherë realitetit. Realiteti është ai që është. E kthejmë pasqyrën nga vetja jonë dhe analizojmë mendimet tona, reagimet tona, ndjenjat tona. Këtë e bëjmë, sepse vetëm këtë kemi në dorë. Do me thënë, e para dhe më e lehta është që ta shkruani zemërimin dhe kjo ju qetëson. E dyta, ndaje me një mik të ngushtë, shfryje inatin tënd somatika. Kjo është shumë e rëndësishme për para se të merrni një vendim, për para se të merrni një veprim,
për para se të bëni çdo gjë, duhet të shfryni inatin tuaj. Dilni shëtitje, dilni vraponi, dilni të digjni adrenalinën që kini në trup, se do të ndiheni më mirë pastaj dhe do të shikoni gjërat më qetësisht dhe më me produktivitet, pa zemërimin që kishit në fillim. Hapi i tretë, që është edhe ky i rëndësishëm, e para, ju keni marrë mesazhin tuaj. 2. Që qetësoni nga zemërimi dhe intensiteti, fillon që ta kuptosh më mirë veten dhe kupton dhe situatën më mirë. 3. Tani lëreni zemërimin tuaj të shkoj drejt ndryshimit. Në çfarë mënyre ta bëj këtë? E para, vendosni synimin tuaj. Nuk më pëlqeu ajo që më zemëroi, por unë duhet të gjej mënyrën që të mos më ndodh më aq sa kalon në dorën time. Vetëm vendosja e synimit është gjysma e punës. Atëherë çfarë bëj? E marr zemërimin tim dhe vendos, si të themi, në inkubator dhe aty e lë atë që të vijë dhe unë të mendoj se si do të veproj në çaste të caktuara si ky rast që më ndodhi ose në raste të ngjashme të cilën ta kapërcej sa më butë dhe sa më mirë. Siç ka thënë dhe i madhi Einstein, që është e pamundur të kryesh një veprim njësoj për herë, për herë, për herë dhe të marrësh një rezultat të ndryshëm. Kjo nuk shkon. Prandaj duhet të pyesh veten çfarë duhet të ndryshoj unë në këtë rast, ose çfarë duhet të ndryshoj unë në rastet e tjera. Që të mbroni veten tuaj, që të mos hakmerreni, duhet të filloni çdo ditë të pastroni veten tuaj dhe ta shprehni atë, sepse kjo nuk ju ndihmon në asnjë gjë duke e mbajtur brenda vetes tuaj dhe duke e grumbulluar aty. Sa do të drejtë që të kini. Gëzimi jetës, kënaqësia që ju ndjeni, janë më shumë prioritare se sa nga zemërimi që provokon diçka. Rruga drejt vetëvlerësimit është e shtruar me zemërata, dhe zemërata të cilat i ke vënë përpara, që i ke parë në sy dhe i ke thënë, unë ja vlej shumë më tepër se çdo gjë që më ngushton, më mbledh, më nguron dhe më nënvlerëson. Miq, këtë doja të thosha në këtë video. Do ju lutesha, nëse keni mundësi, të abonoheshit në kanalin tim dhe doja u ndije shumë përnder që ju të merrni videot që unë hedh herë pas here. Deri në videon tjetër, mirë ta pafshim.